nga 16 tetori deri më 17 tetor. Festivali ndërkombëtar Pianodrom 6 sjell pianistë dhe interpret nga New Yorku, Trieste, Milano, Kosova e Shqipëria. Koncertet e datës 16, 22 dhe 29 tetor, 5, 12, 19 dhe 26 nëntor zhvillohen në sallën e Universitetit të Arteve, 3 dhe 17 tetor, salla Akademisë së Shkencave. Ky edicion sjell 65 vepra në total. President Aleksandër Peçi. Drejtore artistike Etrita Ibrahimi. Sponsor general Raiffeisen Invest. Sponsor Bashkia Tiranë, Universiteti i Arteve. Partner mediatik Radio Televizioni Shqiptar.